adveui mi daš. Eter je tal populi, kačana revolucija. Ede kuriše me barku në bosh, zhveshu, me trupin e gjakosur nga flanë, por me shpirtin e zjarë, e të papërkullë. Kjo Shqipëri e bukur, që ndërtove ti partia ime, përmes kaq fortunash, luftrash, intrigash, kjo jetë e lumtur që gëzojmë sot, kjo njëri i ri që parktove, janë vepra e latishme, që realizove me forcat e popullit tënë, me vendosmërin dhe pjekurin tënde, me mendin e ndritur nga marxizm-leninizm. E tërë Shqipëria është në lëvizje, në zhvillim, në përparim të pandalshëm. Çdo pëllëmb e saj, është sot edhe kampir ndërtimi e krijimi, edhe shkollë, edhe barikade pa kapërcyshme për armiq, edhe podium, ku njerëzit ta, krijuesit e gjithçkaje, këndojnë për partin, për popullin, për lirin dhe socializmin. Jam i bindur, se popullin edhe partia, lartë e më lartë do të mbajnë flamurin tonë, fitim ta. Lartë e më lartë do të ngrenë emrin dhe nderin e Shqipërisë socialiste. Në vite e dekadat që vinë, popull e parti, si kur doherë të bashkuar grusht, akoma më shumë, do të bëjnë për këtë truol të shenjë, për këtë vend shqiponjës. Këtë lumë tregohet një legendë. Ish një vajzë e ish një djalë. Vajza e donte, edhe djalë e donte. Po një lumë i madh me val, i kishë ndarë e si bashkonte. Edhe së rrisni, të dua, po kjo kif me lasht të fjallësh, u dëgjohëj, kohëj, jo, së të dua, në përfashe the me valësh. Një qas të lumi, u hape fjeti zalit, rendi vajza e rendi djali, sa u ngrit një ere marë, që rëzoj shkëmbin nga mali, dhe një breshër që si shparë, zgjatën duar, vunë gurë, shtruan dhëmbjet që nuk thuen, gjerë mbi lumë, u bën urë, të kalojnë ata që duhen. Vajzë, e ish një djalë, sa shumë më ndëruan dhe e kërkuan dashurin njerëzore në përkohën. Dhe dashuria njerëzore kliste, mungon të liria, përgjakej
edhe dashuri. Edhe të rënët ndërruan dhe i bën apel dashurisë së madhe. Gjithë kuqalin në qelinë e burgut shkruan dhe: unë të dua ty, po të dua shpartin time. Mustafa më të viti, ne jemi të fejuar. Për lumëtëria e vërtet është në male, të pres të luftojmë së bashku. Ne partizanët e tregojmë dashurin duke jetuar, lukurin duke jetuar, luftuar për lirin e popullit. Po nese lumëtur, pasi po vdes për një mder të lartë. Partia ishte kudo. Në terrori ku përgjake liria, rrug më rrug, pranë çdo portë. Partia bashkoi djalërinë, barinë, bashkoi të gjitha dashuritë në një dashuri të madhe. Familjes i vritej djali, shkruan të shokën të. Por vini në shtëpi dje me vajzët të tjerë, të cilët i strehonin e i mbronin shokën të. Afro dhe Yseni ishin të rinjë kërë martuar. Me një herë atë dit vjeshtë ato në gjitë në marit të partizanët. Afro, u vra në shlirimin e Pierit, dërsa Yseni ra për shlirimin e Vishegradit. Por nuk e vrau do të plumbit dashurin. Dashuria e tyre e jetoj. E dhe unë mërtova që ditë të parat luftës. Mora lullën dhe dolla partizanë në marë. Dikur shë ditë e me këta, ditë e me këta. Por ne nuk e bëm gjithë në partijës. Ne nuk kërshëm, as dëshurin as jetën për partijën. Komisari në fliste në atë kohë, për të asme në Shqipërisë. Por ne vë në duke fjonë, dhe sot për shqipojme të talë, dhe gëzorë. E morëm dhe varosëm në kodër. Shkoja qëto një dhere ku moja varë. Pastaj, kërësiruazën një, edhe nazoja. Në nëti, shkuam bashk, ati lartë. Dhere ku janë varë, i kënduam këngë. Ishte gjithë shati. Herojnë të ngriti në këngë. Nga cila zemër këtu ju keni mbirë, se ndërsa skuqni mbi këtë tokë të vlagët, si kupa buzësh që kaldërsin pini, na bënit mendojmë se ju veç se nga plagët, nga tjetër gjë, nuk mund të mbinë. Por e si nënat, shokët e bijve plot dashuri e madhë. Ti u pri, o birë në netët e acarta e në suferin. Ja falëm bitë tanë, një nënë jetë madhe.
apo dhe unë qaste të vështira e një më mirë cilët ka bi. Si qieli që kur bie errësira, i zbulon yjet e ti.